بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم اجعل عملنا كله صالحا وبوجهك خالصا اللهم ذو الجلال فلندرم اتا مدرم بريتي نديم ده فالي كركم صلوات سلام باچا مشير الله تشوف بمحمد صلى الله عليه وسلم بفاميليان اتي تا باستر بشوكت اتي بسنيك dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri ditën e kiametit. Sot me lejen e Allahut Dhul Xhelal do të flasim rreth një sahabiu të pejgamberit alayhis salam. Ata janë njerëzit të cilët i udhëzoi Allahu Dhul Xhelal fa bihudahu muqtadi. Allahu na thot në Kur'an, ju keni shembull nga njerëzit që ishin para jush. Dhe shiqoni si u dëzun ata, çka bën ata, që ju të keni mustër të mirë. Se shpesh herë ne thomi, nëse mbona pejgamber, u hoq më zgërkon shumë për neve, më donë ne të bona pejgamber, se mbona pejgamber. Ne dim se as kush se mbot, as hoqa se mbot pejgamber. Mirë po qaj pejgamberi jonë, ka pas do shok, do burat mirë me vete, që mund të marim mësim nga ta, çka bën ata, si shkun ata në xhenet, si udhëzoi Allahu, si shputon ata, e keni mustër hazër. Për ta zbulu një send është rond, po për ta bu kopje në asaj që e ka bu dikush, e kje shumë letë. Më thonë, sot kina i bon kitë kopje me njëherë, a më diri se e ka zbulu dikush një send, më thonë është lothaj. E ne nuk do të zbulim se si shkohet në xhenet, apo si rruga është e lehtë, Allahu na ka vizatu mirë. Rrugën thotë hadha sirati mustaqima, rruga jon thotë është e drejtë, nuk ka laçe. Nuk e di çka vjen mas kësaj krivinës, mas kësaj kthesës, nuk ka sin kthesat e mëdha shkruan rrezikat, do të thonë kthesa e madhe tregon. Kjo është rrugë e drejtë, vetëm se çon drejt ti, mos merr ngjat dhe të mbajti se do të mrish në xhenet inshallah me lenin Allah. E kishëqon sot do të rregojmë dhe do të përmendim, do të flasim rreth një shoku të pejgamberit alay salam që u vnu Islami i tij. Dhe me thonë shumë vite shkun dhe nuk u bo musliman. Po para se të rëgëm pse dhe si që ka ndodhi, ki është njëri dhe i vetmi prej sahabëve që ka lindë prej njerëzve në atë kohë, që ka lindë në qabe mrenda. Hakimi bën Hizam. Hakimi bën Hizami ka lindë mrenda në qabe. Mekasit kishin dirë të cilën e qilnin qabe, dirën e qabës, dhe më thonë e qilnin dhe e mshilnin. Nuk mund është të kush do në t'hi e dhe më thonë t'hinë në qabe ati, nga se qunin vend të shend, dhe vendi i shend meriton që t'hin vetëm njerëzit e ndershëm që ata kuj do t'ja lejen. E ki i person o vlezër të ndëruar, ishte një dit feste, një dit që ata e madhronin, dhe e qollën derën që ta vizitojnë, rralë që ishte dira e qabës për t'hin mrenda. Dhe hirje dhe nona e ti, e cila ishte me barë, u qëllë dira, në u dha shansi edhe kitë popli mund t'hine, për ndryshe hinë vetër njerëzit, të më thonë me famë dhe njerëzit e ngritur. E atëherë nona e ti shpejtoj që t'hinë qabë, thë t'a shafë, se rralë qilët dira e qabës, dhe kur hinin qabë, ati i erdhen me gjithë se ishte me barë, ka deshtë Allahu Dhul Xhelal, dhe i vinë dhimbjet e lindjes, pas ta e lindën hakimin ati mrenda në qabë. Ka lindë ki person mrenda në qabë. Kjo është dëshira Allahu Dhul Xhelal, s'kishte komod dalë për jashtë. Vështë se ta kjapëshin dhe ta hekshin, ta krepshin zhak. Kjo është, dhe më thonë, ka dashtë Allahu Dhul Xhelal diçka për këti personi. Pas ta jo vlezër të ndëruar, kjo është djali i vllaut të Hadijës radiallahu anha. Është më i vjetër se pejgamberi alayhis salam, disa kanë përmend 3 vjet, disa kanë thonë 13 vjet, 5 vjet ose 13 vjet, nuk është me rëndësi sa fiks, kryesorja është më i vjetër se pejgamberi alayhis salam, dhe është djali i vllaut Hadijës radiallahu anha. I shëqërohej me pejgamberin a.s. për deri sa nuk u shpal a si pejgamber. Rinte bashk, bisedonin bashk, i pëlqente nga se ishte nga njerëzit e menqër. Ishte njeri shumë i menqër, vigilent, i aftë. Pastaj ishte njeri i pasanik shumë i mothë. Edhe ishte njeri me pozitë të mushrikët e Mekës. Për deri sa ata e këshin zgjedhë që tjetë për gjedhjes për haxhilerët kur t'vinë. Në qofë se dhe një haxhi ka mbet pa ujë, ka mbet pa diçka ose pa pasurisë, ka me qka të kthehet. Të familje vetë, ka erdhë në haqë edhe
vjen harxhu parët, a ja kanë vjedh parët, apo i ka hu parët, thot ki ishte ai përgjithësi që kujdeset për haxhit. Me njëherë kishin buxhet dhe fond, edhe me gjithë se ata ishin mushrik, dhe me thonë kishin një fond dhe për kujdeseshin për njerëzit e dobet, njerëzit të cilët janë në halët. E kështu Hakim ibn Hizami ishte përgjegjës për ata, dhe me thonë që kujdesesh dhe shpesh herë, jepte nga pasuria e tij, megjithse ishte mushrik o vëllezër të nderuar, kur e shehte njeriu në hall, ose e kishin nevojat e shumta, jepte prej pasurisë së vet për ta, domethënë për ta nxjerrë dënia prej krize. Ishte ky njeri, domethënë që kishte disa vlera. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pëlqente njeriu me vlera. Edhe nëse ai ishte mushrik, edhe nuk e pëlqente, faktikisht mushrik, lej se badel kufri dhemb, nuk ka mëkat më të madh se kufri, njëri tjetë jo besimtar, qafir, nuk ka mëkat më të madh saj. Mirë po, i pëlqente kur njëri u shihte këtë dhe njëri disa karakteret mira, dhe shpresonte se njëri u i cili ka dhe një cilësit mira, dhe me qenë se nuk është musliman, shpresonte pejgamberi a.s. që a i të buhet musliman. Bile kishte thonë, për deri sa i shkujnë në Medine, pejgamberi a.s. tha 4 persona, shpresoj se ata nuk do të vdesin në kufër. Mendoj se ata burra nuk do të vdesin dhe në mesin e tyre që e përmendi Hakim ibn Hizami. Pse se është njëri i mençur, është vigjilent, njëri i aftë. Ki më bëhet musliman? S'ma kap mendja, pejgamberi sa më thot, nuk ma kap mendja një njëri i aq i mençur më bëhet musliman. Pastaj o vëllezër të nderuar, thot pejgamberi alayhis salam, ai i cili është trim jashtë ai para se me qenë musliman, ai bëhet trim edhe kur bëhet musliman. Më thonë Gjebarun, e Gjebarun, pra da i tha, i thët Omerit radiallahu anhu e Bubekri, thët Omer, ishe trim, thët para islamit, në gjahiljet, e Gjebarun fil gjahiljeti, u e Gjebarun fil islam, në një këshilë, kur donë të Bubekri që ti lufton murtedinet, ata që dulem pifeje, thët ishe trim o Omer në gjahiljet, e qëta shubone frikacak në islam, aj që është trim, në gjahiljet, ai mbetet trim në islam. Ai që është bujar, kur ka qenë gjahil, ai duhet të jetë bujar edhe në islam. Çka të pengon? Ti deri djena për kafe, për shembull, ka dhonë pevaçicës, ti bime këtë fjalën popullore që i thon parë plot. Kur vim për xhami, njeriu shtrëngohet atë shumë, ti thuaj shpirti ti dale para parës. Vëllezër të nderuar, pejgamberi sa kur shikte këtë karakter të dikush që ishte në gjahiljet, për shembull, thon te ki ja vlen që të bëhet musliman, se me të vërtet e bën e hajrë të madhë. Në qëfë se ki e ndryshon, dhe me thonë jetën e ti, prej gjahiljet në islam, ki do të bën e punë dhoja. Pastaj o vlezër të ndëruar, qëka ndodhi me këtë njëri? Prit për nga meri a.s. që ta pranon islamin, s'pranon islamin. Shkun një kohë e gjatë, dhe shkoj për nga meri a.s. 13 vjetë meke, nuk e pranon islamin. Shkoj për nga meri a.s. Medine, u bon deri sa vin koha që pejgamberi e sam vinte shliron Mekën. Do të thon 13 vjet, edhe 8, diku 21 vjet, mbi 20 vjet, ki nuk e pranon Islamin dhe pejgamberin alayhiselam e ka shok të ngushtë. Interesant o vëllezër të nderuar. Kjo të bën të habitesh. Me çka të habitesh? Njëri i aftë, njëri i mençur, një kokë, do të thon një lider i një populli, e din dhe e njeh mirë. E dinë matematikën se 1 plus 1 bëjnë 2, ai thot 3. Bile o vëllezër të ndëruar, subhanallah, do të shihni këki, kjo është që tjep të bëhesh pak me i kujdeshëm me disa njerës. Shka ndodhi njëherë, kur shkon në luftën e Bedrit, ka qenë rrezik që të mbytet, dhe më thonë shumë rrezik ishte. Për deri sa humbën mushrikët, mirë po për pak hiku. Për pak hiku, tha falenderoj Zotin që më shpëtoi tha nga lufta e Bedrit. Falenderoj Zotin. Pastaj në luftën e në prap mur pjesë në luftën e Uhudit. Edhe në luftën e Uhudit shpëtoi. Pastaj tha, "Ta jap besën o Zot. Se kur nuk do të luftoj me Mekasit, me Kurreshët kundra pejgamberit tënd." Çka do të thotë kjo fjalë? Kjo fjalë do të thotë se ki e dinte se Muhamedi alayhisalam është pejgamber. Sa vjet e din kët? 21 vjet e din të sa i është pejgamber. Bile ka marrë pjesë në luftë kundra Muhamedit a.s. O vëllezër të ndëruar, kjo do në thotë se ka mundësi ndë një njeri të armicot me të vërtetën, me gjithë se e din sa i është e vërtet. Edhe mos u habit dhe njëherë se dhe një krijetari shtetit, një njeri shumë i menqët, për shembol sillet mirë njëherë me muslimant, ose
ki fu ka fol dhe një fjalë për islamin ku ta di shka. Ata e dinë o vlezër të ndërruar. Ka shumë njerëz. Prandaj tha Allahu në Kur'an, rubema je waddu ledhine keferu, lukanu muslimin. Sa shumë prej atine që jonë jo besimtar, që jonë qafira, kishin pas dëshirë që ti jenë musliman. Për çka? Rethanat. Rethanat, si dhe buon. Prandaj thot ki vetë, dhe me thonë Hakim ibn Hizami, thot sa herë që i dush ata pranoj islamin dhe qkojt e Muhamedi a.s. Thot i shqyqysha mushrikët e Mekës. I shqyft atat në dhitë. Matë mdhi se ki, matë vjetër se ki, njërës koka, njërës të menë që ti logaritë që unë për burat dhi, dhe i shifësha ta. Pastaj e shifësha par pasurin, ishte shumë pasanik. Shka të di bëj kësaj pasurin? Kush dëmblon e mu të amërë këtë pasurin të aqëjtje? Krejtë kjo pasurin dhe mjesë e këtu, më hanë mu rushe kumla, si thëtë popli, më hanë popli Mekës. Se linë të pasurin. Pastaj qka të shkojnë me dine? Hajë se shkojnë me dine, po këtu më kam boli derbe mu. Ku dhe shkoj atje dhe bom një musliman fukara, një musliman i dobet, një musliman që kërkush nuk e njef, dhe shkoj pipa sanik me kretë mirat e dinjos, në kretë këqijat e dinjos. Për çka dhe boj? Ha be të rriqë shu, kurin kitë e ne une. Vlezër të ndëruar. Mosu habit një dhe njëherë se shikni njëri i menqët, se nuk buon musliman, nuk i pranon Allahun islam njerëzit të cilët janë menqët, dhe që janë bindt në vetën e ti se e vërteta është islami, për e kundërshtojnë. Më suhabit me këtë, mirë po musliman kush bëhet, cilën e zgjeth Allahu ta bën musliman. Allahu thot në hadithin kutsi, fës të hduni ahdikum. Kërkon një uzimi, bënu i sinqertë, dhe thua Allah, unë du ti e musliman. O Allah, më barson në atë rrugë që ti e shenë se është ma hajrit për mu, që më shpëton mund dë njohë dhe në ahiret. Ajë që e kërkon të bëhet musliman, ajë që do në shpëton me të vërtet e ka sinqerisht, dje lehëcan Allahu dhul gjelal. Po kur njeriu të regohet indiferent, o që i menë qëtë, kiti ka kuptu, se endë të zdonë. Dhe prej krukë kufrit, prej mohimit, mësë shumëti që është i përhapur në mesin e njerëzve, që nuk janë musliman njerëzit, është kufru l'inat, këtë kanë thonë djetarët. Kufri me inat, prinat. Prinat, sonë të pranojë. Edhe Ebu Gjehli, si ku që kemi të regu disa herë, e ka ditë se Muhamedi a.s. është për nga merë, mirë po që ka ndodhë dhe vlezër të dhe aje refuzoj. E ki i thot, ja dhash besën Allahut, o Allah, se mas kësaj dite, ti të falenderoj shumë që më shputove edhe në Bedër, po më shputove edhe në Hud. Para me ndoni o vlezër të ndëruar, si e shputoj, një shigjet ka mund të vije ke ki. Edhe u kri. Mirë po kjo më shira Allah. Dvdiste në Bedër, u kri puna, nuk dhe folshin për Hakim ibn Hizamin. Hiç gjakshin për me në temlin këto, se do kalbë është me mushrikët Allah në rujt. Mirë po kjo më shira Allah, i dha fat në jetë. Dhe shka ndodhi o vlezër të ndëruar me këtë? Këshu është qudi dhe njëherë, njeri u e dindë vërtetën, të regon një djetar njëherë, një rast të e njohë një vajzë që punon mësuse. E njoh një vajzë të punon mësuse dhe ka një rrugë siri, të rregon ai për siri, edhe rrogat e mësuesve atje shtypo, vetëm ata kush është me qeverinë, ata janë milionera, miliardera, s'ka problem. Populli me zor ta fitonin një rrugë sa për thonë. Thotë është mësuese, babën e ka miliarder, nuk e di sa fare ka. Në qoftë se thot ajo e çel vetëm gojën, edhe i thot babës vet, thotë o bab, nam një 5 milion. Jo një, as di jashtë 5 milion, thot vetëm me çel më në gojë sa më një herë janë 5 milion. Atë shumë pare që ka baba i saj. Thot mirë për çka, nuk pranon nga pa e vërteta asesi. E din sa jo i ka baba e vetë me pushtetin e gjithë zulumqara dhe i ka fjetë pi poplit, ka fshatën e gojës poplit, edhe thot nuk merë pi ati jasë njëse, njëton me burin e vetë dhe fmit e vetë, fukara që është tupo me halal të. Dikush që e pranon të vërtetën dhe flion dhe është kombulis dhe krenar, dikush është i luhaqën, se dibe atë fitoj me halal të aloj punën, së në lojve, po kjo, po haram, abe se nuk është shumë haram, dhe ka përcimo, Allahu ka mëshirën e matë. Njëri u vazhdojnë më katë edhe mbështetët në mëshirën e Allahu dhul gjelal, subhanë Allahu dhe zërë të ndërua. Kur ta merë vendimin dhe shiqoni që ka ndodhi me katë, vim për nga meri a.s. në shlirimin e Mekës, pasit që për nga meri a.s. e shliron Mekën, dhe thot të dinin atë fjalimin e vet, thot kush rrin në qabe, është i siguruar, kush do të thon hin në shpinën e vet dhe mbillën derën, do të thon është i siguruar, përveç atij që del të na lufton, ai luftohet. Mirë, po të gjithë kush hin në shtëpinë e Ebu Sufjanit, ai është i siguruar se ngjat kërkush. Dhe kush është në kush hin në shtëpinë e Hakim ibn Hizamit, edhe kthi ja përmend emrin, edhe ky është i siguruar. Pse? Se pejgamberi alayhis salam për këtë njerëj moti ka menduar se do ta pranon Islamin. Dhe pejgamberin e habit të fakti si mundet Hakim ibn Hizami
ki njeri i menqët, ki ka gjatë se pranoj islamin, dhe shpresante se dhe pranoj në islamin, se ishte njeri i menqët. Ki ketë hazër dhe kishte mirë për guximin, dhe më thonë mungon, të sikur ta tregon të guximin, Allahu e bon të musliman me njerë. Dhe që ka ndodhë, jo vlezër të ndëruar, e pranoj në islamin. Po kur e pranoj në islamin, bëhet shumë pishmon. Kanë shku vite, në qofë se ki ka qenë 13 vjetë me vjetër se pejgamberi a.s. Dhe më thonë 21 vjetë me inohet atje. Edhe 45-55, mbi 60 e diçka vjetë, dhe më thonë ka kalu, që ki kur e pranon islamin, mbi 60 vjetë. E qëta është i kujtohet, thotë, sa mund të më kjetë me të mu për tjetu? Mbi 60 vjetë i qovan kufër, kundra islamit, luft kundra islamit, ofendo pejgamberin, ndihmo të keqit kundra të mirit, kundra, u vlezër të ndëruar, që ti të luftosh të drejten, apo ta luftosh një njeri që e mbron islamin, kjo do në thot ta luftosh Allah. Në qëfë se një njeri e thot një hadis, apo një ajet, dhe ti e kundrështon, na pse e kundrështon, psa e ka thon ajetin. Mëse thon të ajetin, ti e de kundrështon të njeri, po jo se kundrështon të, atër sëllën e kundrështon të ajetin. Me gjitha jo është njeri që e citan ajetin apo hadithin, mirë po ti në fakt kur sulmon të vërtetën, ti e sulmon Allahu nëse pejgamberin, ti s'pëlqen Allahu as pejgamberi, kjo është një rrezik Allahu na rujt. Dhe çka ke dinte se sa vite ki kishte bue luftë me Allahun? Jo me Abu Bekër, me Omer, me Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe kështu tjetër, po ka bue luftë me Allahun që njerëzit ta kanë qenë në shërbim të Zotit. E u bue pishman shumë. S'dinte se si çka të bëhë në njeriu që kejta të keqë që e kishte, tha ja Rasulullah, po i dërguar e Allahot, tha ti e din se sa vite, bi 60 vjetë ka jetu njeriu, tha dhe unë më kate, tha, a thu bilet mi kështë e falë Allahot, tha për nga meri sallallahu a.s. tha Allahu i falën më kate gjdo njeriu të cili hinë në islam, el islamu ja gjubu ma kabla, në më thonë islami i falën gjitha më kate që i kebu ma herët, hijreti, i falen mëkatet të gjithë që i ke bërë më herët dhe haxhi i falen mëkatet të gjitha asaj që i ke bërë më herët. Më thon tre sende janë shumë mira për të qenë ti falen gjinofët kit në tërsi kështu inshallah. Dhe çka ndodh? Gëzohet pak. Mirë po ja besën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ja Rasulullah, ta ja besën se çdo gjë që e kam bërë, çdo gjinof që e kam bërë përderisa të kam qenë musliman. Çdo harxhim që e kam bërë përderisa të kam qenë musliman, kam për ta kompenzuar në islam edhe më shumë. Para se mendoth, do të thonë, ndryshe ishte karakteri e njerëzve të cilët u edukuan më herët në islam. U bën musliman pi fillim dhe rishin me pejgamberin alayhis salam pi fillim, dhe ata përfituan ka islami pak më shumë. E këta që hinë në islam sot, para mendoth ti për shembull dikush është 20 vjet është me pejgamberin dhe për ditë ka një fjalë, ka një këshill. Tu e pa pejgamberin, para mendosh si ndryshon karakteri i tij. Prandaj shiqoni o vëllezër të nderuar. E ki person sa kishte hinë në islam shtyrimin e Mekës. Sa vjet pejgamberi ka jetuar, kis ka pas kontakt me ta. Edhe për një ditë të sëmbuhesh musliman me karakterin më të lartë për ditë sa e ke pranuar islamin. Ndodhi lufta, një luftë më një herë mas lirimit të Mekës, lufta e Hunenit. Në këtë luftë të vëllezër të nderuar merr pjesë ki sahabi Hakim ibn Hizami dhe fitojnë muslimanët. Dhe mblidhët shumë pasuria e mushrikëve, mblidhët shumë pasuria. Edhe pejgamberi alayhis salam u jep njerëzve nga pasuria sa nuk ka fund. Vin Hakim ibn Hizam dhe thot më jep ja Resulullah dhe mu, se shoh se ti ke shumë, a ne kit njerëzve u jep. Edhe i dha pejgamberi alayhis salam dikunt deve, 100 deve. Erdhë të nesërmën i dha një numër të madh të deleve. Ose 1000 ose 100, kam harruar numrin e deveve që ja ka dhënë në fillim, pastaj 100 ose 1000 kryesor ja shumë. Pastaj vin nesër jep shumë dele. Pastaj vin edhe një ditë tjetër. E ka pasur pejgamberi u jep njerëzve, dhe jep shumë. Dhe thot, "Më jep ja Resulullah, nam më shumë, nam më shumë se pas ke shumë hala se pas ka argjit." Wallahi, nuk kam kur gjo për vete. Me pa në shtëpin tim s'kam rruaj kur nisen, nuk kam çuqë shtëpia jem kur gjo. Thot, "Kret ua kam shpëndar njerëzve." Thot dhe ja, o Hakim, thot kjo inë me dunja hulwetun, inë ha dhe lmal, hulwetun hadhira. Ki për kjo pasuri është e ombël, edhe është e ombël, pëse se sendet e ombële i kanë qif njëri, njërëzit i kanë qif, hulwetun wa hadhira, edhe e gjelëbër, dhe me thonë e njomë. Sendet që janë të freskëta, edhe të ombële, të ti sendet i du njërëzit, salatë në tanë sa ma e freskët ti, të ushimi, ata sendet e ombële u hikësiri njërëzit. Thot kështu është dinjoja.
tërhiqse për njeriu. Mirë po thot, në qofë se njeriu, femen e kha dhe ha, biti bi nefsin, ose se khawet u nefs, kush merë për kësaj dinjohës, që këtë atë mirat që i ka kjo dinjohë, i merë, thot, mirë po nuk i merë për ti të buë ata, po i merë për çka? I merë pëse i duon, kush merë për dinjohës, ajo që i duot ati, thot, do t'i jepë Allahu bereqet në atë që ja ka dhonë. Ba, men, që këtë duot. Kur të fitysh për dinjohën, shpesh shumica njerëzve vëllezër të ndëruar që lojnë namazin për punë, jo se duan të fitojnë se s'kan bukë të hanë, po të bëjnë pallate, të kijem shumë, të mrinë rezerva. Pejgamberi e sam tregon një rregull. Në qoftë se ti je në zot, që ke nevojë për dinjos të marrësh çfarë sa ti duhet, mjafton, ti ke nevojë të shësh bukë të shtëpia, të kijet familja jote hane. Sa atëherë mer për dinjohës dhe vrapa ta morishat, kjo shisja jot dhe këmbull për ta marat, dhe tha dije se në të do të kiesh bereqet. Kur punon për atë, kje bereqet. Po thot një njeri që kërkon për dinjohës, ta mare vetëm që më zëngopët, vetëm të kiem, lekijet dhe legjindët. Me që jenë se japin, si thonë të një njeri, thot, me dhonë, thot, edhe inikcija papare kësha shko i kësha marë. Edhe inikcija, me dhonë, dalin doktorët papare, am duhet, asë më duhet, edhe inikcija për të shëru, pa i merë njeri. E kështu e njeriu, domethënë, don krejt sendet ti morë. E çka tha? Ai që vrapon që të merr vetëm që të mbledh. Çka i bën pasurisë ajo vëllezër? Ai robron pasurinë. Në vend që pasuria të ishte në shërbim të njerëzve dhe njerëzit që jetonin rahat dhe haki dhe haj dhe gjithë dhe ishin të lumtur, ki e merr dhe izolon. Thot i kom 2 milion i kom shef mbon. Çka duan ata mbon? Çiti për meydanin, le lëvizin, jep ti diku i borsh leponone, jep ti ndihmo me ta bën diçka se vallahi çka që e bën me çka do ta ket. Thot pejgamberi alayhisalam, në çopse ti e merr pasurinë për nga pangopsia, ki e po duhet ki më shumë. Tha nuk de ki e shbereqet në ta asnjëherë. Shembulli i ti, tha si shembulli ati që han dhe nuk lot. Ha, dhe nuk frihet asnjëherë. Do thonë e pruni shembull pejgamberi alayhisalam. Çka tha ki sahabi o vlezër të ndëruar? Para me ndoni ti t'i apish një këshil në sihat një njëriu që ka afër 70 vjetë. Ti thush o t'i aq, a i din se kjo e punë është qëkshtu qëkshtu. Para me ndoni si duhet t'a pranone. Problem është kur një njëri me vite kalon jetën e vetë me një punë që jo mësua dhe ti me një herë mësën i duke të ronë, duhet pak kadale, gradualisht. Ki me një herë o vlezër, kishtë njëri i menqët, kur e kuptonte se punë a kështu është, tha ja Resulallah, nuk du më spjegim, e kuptova mesele. Tha unë ta ja besën, nuk tha ja Resulallah mundet kështu, e disi thënë o gja, ka vetën e u dhish, dhe kom, nuk tha kështu. Tha ja Resulallah, kështu qenë ka puna. Tha wallahi, pashallah, ta ja besën, se prej sot që ki person, haki ibn Hizami, hakimi, nuk do të merë pasuri i pi dikuja dhe me jadhon dhuratë. E në merë dhe kushtë të bujrëm dhurat, hedije ta, jo be të tjapu në këshu sadaka ose të ndimoj, po dhurat me madhon nuk e marë. Për nga mirë e sëmë shkishtë e moshka thetë, mirë po njeri u i vendosët, edhe e la me qatë. Pastaj u vlezër të ndëruar, që ki person, deri sa vdicë dhe i dhajë Allahu jetë të gjatë i kalit qindrën, ma shumë se një qëmë vjetë. Nuk e din të ki kur dhe dhjesë, mirë po kjo është më shira Allahot. Mirë po na që ja dha Allahu atje dhe shofim se shka ka bo ki njeri. I dha Allahu jetë, mirë po erë the Bubekri dhe jepte nga pasurije e muslimonve. Nuk mirë të gjo. Tha ja kam dhonë besën për nga meri dhe du të takoj për nga meri në Allahot me këtë besë që ja kam dhonë. Erë tho meri radi Allahonu dhe murë pjesë në luftë. Dhe pastaj ata që mirëshin për plaçkës së luftës një pjesë i ndahat dhe më thonë luftarve ati. Thot merë që kjo se është e jotja. Tha nuk marë hi se pi kërkuj. O vlezër të ndëruar. Ki që smur hi se pi kërkuj. Për nga me e sa më thot, jedu në ullja i dora është që është nalë që jep, është ma e mirë dhe ma e dashur të Allahu se dora që merë. Dini o vlezër, cëli musliman është ma e mirë, aj që ndihman, që jep tjerve. Kush është ma i dobët për musliman, vaj që e shtalë dorën edhe u buhet pëngesë për që jajve, nambe, shtom, i vangushtan jetën, i pengon musliman. Bonu për atin e që jep. Edhe ki person o vlezër të ndëruar, kur njët s'ka morë, as durat, as hedije, as tërë, kur gjo s'ka morë? Po që ki person, si ka jetua, ka jetu i varfër? Jo, vëllaj, riskun që e kështë të caktua Allahu, në qëfë se se merë për Ebu Bekrit dhe Omerit, dhe të aqanë Allahu për trektije për dikun tjetër. Riskun e vetë, jetoj për më të pasur vetë sahabëve. Kush ka qenë milioner i sahabëve, që ki një për milionerve. Po si ka vepru pas taj ki milioner? O Omeri që ka tha o vlezër të ndëruar? Omeri tha, o ju njërës, o ju shok të pengamerit. Tha,
Ju jeni dëshmitar të Allahut, ku dalin para Allahut të dini, thot ki meriton të merë për kësaj pasurije, thot se merë, unë një apë ki nuk do në të merë. Sa buni dhe një dërmjecim, ta i shkoni dhe folni, thuj hacë mere se kjo është e ju, tja ku tja apim. Thot nuk pranon të asesi, dhe nuk pranon, jetoj pastaj në kone Osmanit, në kone Aliut, dhe vdish në kone Muavijes, radiallahu anhu me gjmaim, vdish në kone Muavijes, edhe qka u lezer të ndëruar dhe nuk mur për kërkuj. Për qëfar bon të ki? Ki e kështë edhon edhe një besë qeter për nga mirët e sanë. Se ja, Resulallah, mu më vinë shumë kesë se ka gjatë vite unë në kufër, si kur të kisha falë në mos, si kur të kisha buon ata që i buon ata njerëzit tjerë. E të sahabët e, kjo vetëm një dalim këtu, të sahabët e Medines o vlezër që këshin nit me pengamerin ma gjatë, nuk do të ata që të kërkujmë. Paramendo pengameri ku shpëndajti për i plaqë kësë luftës e unenit, askush, askuj nuk i dha për i banorëve të Medines. Dhe Medines i tha më ka pengameri e samë disë shka o lidhë me Mekën, gjatë në alonë në neve, shkone dhe më thonë dhe rinë në Mekë dhe neve, thotë më s'na duhen i ju, bodhë në ndihmutë dhe shkone, këshu me ndunë ata. Po pengameri e samë e dimë të ndishka që ishte në shpirtin e ti, një edukat që e këshim bjellë, e këta Mekasit endë se këshim bjellë këtë edukat. Ju thiruna ala enfusihim o leukan e bihim khasasa. Sahabët që këshim, një, këshim pranu islamin herët, këta këshim marë një edukat që se këshim këta të Mekës sa këshim pranu islamin. Ata u japim për parësi të tjerve dhe në qofë se kanë nevoj. Mund të jetë fukara, për na, nda, shmere bukën tim hajte. Një kafshate ka mere hajte, unë dëgjoj, inshallah, s'ka problem. Këshu o vlezër të ndëruar, këtë cilësi ka qenë ki sahabët me dëshminë Allahut, që është shtirë së të të gjojsh, më thonë edhe të hoxëllarët, ku me shku edhe me të matësjerët. Pastaj o vlezër të ndëruar, qëfar besi tjetër i kështë edhonë për nga mirit a.s. ki person, se do të kompenzoj kejtat që e këmbuo kundra islamit, tha kejtat kom për të kompenzu në islam. Dhe di të rëgjim tre shembuj. E boni haqën e parë, masi që e pranoj islamin, e boni haqën e parë dhe theri kurban. O vlezër të në kurban, haqë njëri therën një kurban. Edhe si zakonisht në kina folë për atë meselën e kurbanit, një për familje vlenë, e në shumë voletëso njerëzve. A din sa kurbana therë, o vlezër të ndërë. Therë 100 deve. Një deve për një njeri. Një delo për një njeri. Një deve për 7 vlenë. 100 i therën, kejtë. Dhe dha jep mishin vashpërndan fukarave. 100 deve, ka sa kilë Allahu e din. Dhe vashpërndan. Pastaj u vlezër të ndërruar, haqën tjetër, 1000 kokra dhen i therë. Po prapi duket se s'ka bua sa duhet. Ki ka qenë bujar para islamit. Vinë të mësafirit e aj, dhe ka qenë e pa mund shme ki më pres diçka për mësafirit. Mos there dhe një dele, apo për mësafirit. Po vlezër të ndërruar, dhe haqën e tretë shka bon. Haqën e tretë, i merë, i blenë 100 robë. 100 robë. Dhe i merë edhe ata në haqë, dhe me thonë në Arafat, dhe u bunë nga një halkë, dhe me thonë ka një halkë, ose ndorë, ose qafore, dhe e shkruan në atë halkë, si cilit prej argjendi, dhe me thonë që kur të mëra, pa i mund të ashese, atë s'ka probleme, e shpruan ati, i blenë 100 robë, dhe thotë, dhe u a shkruan të ajo halka, të liruar për hirë të Allahut, edhe i lishon ditën e Arafatit, 100 vetë i lishu shpirobrije, i lishon ditën e Arafatit, dhe thotë, o Allah, i kom lishu 100 nga ropët e tu të jenë të lirë dhe të jetojnë dhe të të adhurojnë të i lirëshëm. Thot me qëllim që të më lëshosh dhe më shpëtosh mu prej zjarit të gjenjeni. U vlezër të ndërruar, 100 ropë. Pastaj u vlezër të ndërruar, shka kështë e buo ki gjestë përman? E kishte shtëpia Darun Nedwe. Ju e dini Darun Nedwe ishte vendi parlamenti i Kurejshve. Parlamenti i Kurejshve, këm lidhëshin Ebu Xehlat e ata tjerët, të vendosin diçka, këshin vendos për ta torturu pejgamberin, këshin vendos për ta bojkotu pejgamberin, këshin vendos edhe për ta mbyt pejgamberin. Këtë parlamenti ku buoshte? Darun Nedwe. Që kjo Darun Nedwe ka qenë pronë e këti? Hakim ibn Hejzalit. Edhe thëtë o Allah, sa sherrin e kombuon në që këtë shpi. Këtu i mlitë që ata kokat e mushrikve që vendosin vendimet kundra Allah dhe pejgamberin. Dhe e shet atë me 100.000 dinar, më thonë pare shumë. Dhe të gjitha ta pare o vlezër të ndëruar, i lem për hirtë Allah. Thot që kjo shpi i sa sherrin e ka bua. Njoni i thot prej Mekasve, thot a din se kjo ishte një monument historik besishitet kjo. Kjo ishte vlerë, e kikët historia e mban mend se këto ishte parlamenti. Thot qatë parlament e shita, thot vlera është dhe voçmëris. Nuk ka vlerë shpia dhe gurët. Qëfar vlerë e ka jo shpi ku kemi bua në mëkate? Tha, vlera, e gjithë vlera është në devoqëmëri. U vlezër të ndëruar, pastaj ki person në momentin
e vdekjes, kur jerë vdekja, si kur shdo kuj, që i vin vdekja dhe këti jerë vdekja, dhe tha, o Allah, unë e kam frim nga dënimi itë, shki që ka bo kashtë mira, dhe dinte me dëshmine për nga meri, se ja ka falë Allah gjitha më katët, tha, unë kam frim nga dënimi itë, mirë po Allah dije se unë du shumë, edhe unë du takohëm me ti, edhe vdicë o vlezër të ndëruar, duke qenë për nga meri, a.s. Vdicë para ti për nga meri, sa shami ishte i knaqër me ta, dhe lusëm Allah të gjelar, që të nabëj, si kur të burat të mdhej, të marim mësim nga jetë e tjire, ma akhiru da vana, alhamdulillahi rabbil alamin.